Kualifikimet për Euro 2024 vazhdojnë si pas orarit të caktuar nga UEFA, kështu që sot do të zhvillohen ndeshjet e raundit të 4 në grupin C. Maqedonia e Veriut në Old Trafford do të sfidon Anglinë, e cila nga 3 ndeshjet e para ka pikë maksimale. Seleksionuesi Blagoja Milecki në konferencën zyrtare para ndeshjes theksoi se futbollistët kanë haruar disfatën ndaj Ukrainës dhe tërësisht janë koncentruar për sfidën radhës kundër Anglisë. Në pyetjen e gazetarëve sa mund të jetë një ndeshje ku Maqedonia mund të sjellë një befasi si para 17 viteve, Blagoja Milecki tha: Nga viti 2006 deri më tani kanë kaluar 17 vite dhe po luhet futboll ndryshe. Maqedonia ka treguar jo vetëm tani, por ka disa vite që tregon se ka cilësi dhe potencial për të qenë konkurues në Europë. Sa i përket dy futbollistëve që munguan kundër Ukrainës shkaku i lëndimit, seleksionuesi Milecki tha: Më kënaq fakti se Serafimov dhe Velkovski e përfunduan stërvitjen pas një problem. Shpresoj që të vijnë në funksion në ndeshjen e sotme. Ju luani ndeshjen e më poshtme një herë, ndoshta kur më në karrierën tuaj. Duhet konfirmojmë atë që kemi treguar në ndeshjet e më parshme. Kapiteni Stefan Ristovski tha se është nder për Maqedoninë që luan ndeshje të tilla dhe në stadiume të tilla. Vet liga që zotëron Anglia është kulmi i futbollit. Duke u bazuar nga mediumet angleze, të gjitha biletat për këtë ndeshje janë shitur, ndaj pritet që në tribuna të jenë afro 75.000 tifoz. Drejtësi në ndeshjen Anglia-Maqedonia e Veriut që zhvillohet në teatrin e ëndrave Old Trafford, do ta ndajë arbitri Roman Ivan Kovac. Në ndeshjen tjetër të grupit C, ndeshja mes Ukrainës dhe Maltës, do të zhvillohet në stadiumin Arena Trnava në Slovaki. Të dyja ndeshjet e sotme fillojnë në ora 20:45.